20 vjet martesë, një kerr nuk e ki. Nja, të, nja. Mirë e ka. Shumë mirë e ka. Po thu tete, a? Po tetës, se krejt i ki gabë babës tanë, rahmet i pastë shpirti qështu o kanë si ti. Shkollë, shkollë, libra, libra, shkollë, shkollë, libra, libra, libra. Cent bardhë në xhep s'keni pas. Ama kur më ke pas, nuk ma ke dit, çka po don tash? Kom dit sa kom mujt. More hej! N'deti, n'deti, parameno më ke çu me autobus lokal! Ani dhe shnosh e mirë kena shku. Qysh more shnosh e mirë? Po ku more unë jam për autobus? Nuk jam unë për autobus, se veç era kave që vjen ato të myt. As unë s'jam për autobus, pa qe, edhe mu m'ka ardhë era komve. N'dash me dit, edhe mos ma përmen mo qatë deti si ma ke gërdit detin. Ishalla ku ka bregdet në këtë dyja dhe bëhet, edhe ishalla këtë balenat ujin e pinë pe përfuni. Balenat ujin pe përfuni, për më një jetë more elementare si ka në gjendje m'ja siguru grus tane, familjes tane. Çka është jetë elementare? Mos m'ba nervoz. Mos m'ba nervoz. 30 vjet martesë, një kerr nuk e ki. Nja, të, nja. Mirë e ka. Po Shumë mirë e ka. Po thu tete, a? Po tetës, se krejt i ki gabë babës tanë, rahmet i pastë shpirti qështu o kanë si ti. Shkollë, shkollë, libra, libra, shkollë, shkollë, libra, libra, libra. Cent bardhë në xhep s'keni pas. Oj tete, dikush din me bo pare, dikush s'din me bo pare. Unë s'di me bo pare. Që ti ami që tash, 100 milion ami, mos ta qelsha një librari që hupi pare në të, që më hallë se qëtu s'ka. Nëse nashta vesh, jo më i hollë pak. Budallë. Qëtu. Budall, gruja bëm, këqyre 60 vjet i ka po duket si 40. Ti je i bukur, ajo është e bukur, ta fshin hallki. Po çka me bo unë oj tete, a e din sa harxhan mas pari kjo? A e din që kjo ka dy pallaçinka jajke kur dilshim? Ka një 70, 3 e 40. Ti ka tre sakëza ngojshtin, nuk din me menaxhu as sakëzin s'ta menaxhon. Kjo harxhan shumë tete, unë jam 1.1 dizel. As vetën nuk muj me shty, vetën. Kjo i ka pa shoqet e veta, janë të martu me milionera, tash menon që unë e kom faj. Jo, hin kredit, kape një kerr, pik. Budallo, më e mësua djalin për punë të këqija, jam të të thonë, se ai që provon të marrë kredit, në qoftë se merr ki kredit, del për jashtë si bilbil kësha. Fjaron. Oh. Knej Nexhi. Çka knej Nexhi? Veç pak, a ka mundësi unë me ditë pse djali mos me hi me marrë një kredi solide për një kerr solid? Eh, që shtaj të kallzojnë une, se është haram. Haram. Oh, që kjo shprehja haram ju ka met veç pi algoritmit. Të kqyrë çdo ditë e çdo natë. Djali do të më ba me kerr toçka. E pse një me baba Jagji sa bën me vetën e pse nuk mundet që ky Antoni me marrë një kredit vogël 10.000 euro? Ha, e, qëta i herët të baba Gjisë.